I dënuar me 25 vjet heqje lirie për vrasjen e dy fshinjëve të tij, Pashk Ndreca ka rrëfyer për emisionin Jetë Shqiptare historinë fatkeqe të tij. Sot 16 vite më pas, ai ende vuan dënimin në burgun e Reçit. Bonë një vrasjes. Vrasja është më dhimbshme, por vrasja të tërhoqshme. Mëjna a barit e, mëjna shkresë të cilit, njërës fa përgjeshën, se i fa përgjeshën, dhe të fushat të djetët së kërpin më arën të shkria, më arën të përgjeshën. O për edhe se di me vra, më shtjev një granat, fati jem nuk kanë jesu, edhe një pësëllet ka qënë atë në tokë. Por, gabimi jem, ishte se u largova në takë shpia ime. Edhe më në gjitha provat. Se të potrej këti, i mbrojtja me, po kisha di rrugë. O për dëmëtu një vësmo, ose për gjikur. A të ndesh, krim pun të vjetë ato, i pangëso me ligje dhe me këto, i bon leta si kur deshtën atë. Në atë nuk disha të fejnë në godë, ish bjeta fërmos, bjeta fërmos, bjeta fërmos. 62 vjeçari, Pashk Ndreca tregon kalvarin e vështirësive që ka kaluar në burg. Nihe, i vdekon, kongë që të shpresën, me a infarkt në zemë, se ka ditë kështë pështet. Me një kohë, u kam shohë spitalin të ronë, ka me fëmë klinikat matë njëra, tha, ki është i dekun. Për nëjë, tha, bishme e operu këtë. Ki është arbi gjemë në Itali, binjak të dy, ka i 28 vesë mira një frak njën e tishë. Ponë sa katë në ditë tjertë u operu, se tha, në kanë një domarë. Si mona doktorë, atje, punë të tinu, me nga një domarë, i qeku e më gjakut. Nga shëllia e burgut, Ndreca ka përcjell edhe një mesazh për të gjithë njerëzit dhe forcën e lirisë, e cila ti i ka munguar prej vitesh, teksa prej saj ka humbur shumë. Ai thot se durimi është gjithçka, ndërsa ti jesh i burgosur, do të thot ti humbasësh të gjitha.